janë riparuar të gjitha hapësirat dhe nga dy ndryrime është shëndru në një ndrym. Çështja e ambienteve të jashtme shkollore nuk mundet me mbulu gjendjen kaotike që është përmbrenda në arsim. Nuk ka të drejtë që të akuzoj sepse ka pas të drejtën e mundësinë për me premisu arsimin. U mendoj është një curi, një vazhdimësi edhe kryeministit që tash po duhet me flajt në bilisht. Sa për Mehmetin edhe në kohën e tij ka pas ministri, po ky asnjëherë nuk u shku me marr. Ky kontrollon çdo gjatje. Taman një prokuror, një person që përpiqet me kontrollu edhe jetën e njerëzve në tërsi. Po është një projekt komunal prej 1058 drita që është duke u realizuar. Nuk është entuziazëm me u lavdru një kryetar që i kanë gjithë dhe si Alica.